Nga numrimi e 29% të votave të kandidatëve për deputet për Kuvendin e Kosovës, kësaj radhe Kuvendi do i bashkangjiten fytyra të reja për dallim nga legjislatura e kaluar. Sipas rezultateve të para të cilat edhe mund të ndryshojnë deri në përfundim të numërimit, lëvizjes vetëvendosje do t'i shtohen 11 deputet të rinj, mes tyre Anden Hoti, Rufki Suma, Arsim Ademi, Blerim Gashi, Jeton Raka, Mytaher Haskuka, Taulant Kelmendi, Sulejman Meholli, Ali Dula, Fahrush Rexhepi, Fatos Geci. Ndërsa nga Partia Demokratike e Kosovës janë 7 fytyra të reja, mes tyre Arjan Tahiri, Arben Mustafa, Eman Rahmani, Besa Kabashi Ramaj, Bekim Haxhiu, Isak Neziri dhe Kujtim Gashi. Nga Lidhja Demokratike e Kosovës, sipas rezultateve deri më tanishme, rezultojnë 4 deputet të rinj, të cilët nuk kanë qenë mandatin e kaluar. E mes tyre Uk Rugova, Janina Ymeri, Ermal Sadiku, Adelina Thaçi Meta. Në Aleancën për Armërinë e Kosovës kemi rikthimin e disa kandidatëve për deputet, në të cilin po kryeson Besnik Tahiri, ndërsa garë e ngushtë po shkon mes Burim Ramadanit, Agim Çekut, Arber Tolaj. Gjatë këtyre zgjedhjeve, lëvizja vetëvendosje arriti të sigurojë gjithsej 56 ulëse të deputetëve. PDK si partia e dytë me 23, LDK 15 dhe AK me 6 deputet.